shkojnë në podium. Kryetarën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Monika Kryemadhi. Mirëmbrëma Tirana! Mirëmbrëma Tirana e bukur, e të cilën Erjon Velia e ka erësuar, po ka ndriçuar shpresa e qytetarëve të Tiranës, shpresa e fëmijëve të shqiptarëve, shpresa e shqiptarëve nga Amerika në Australi. Mirëmbrëma motra dhe vëllezër. Mirëmbrëma gra dhe vajza të Shqipërisë. Mirëmbrëma dhe ju policë të nderuar, të cilët sot jeni njerëzit më pak të paguar, sepse paga juaj zvoglohet çdo ditë, se paratë tuaja shkojnë në llogaritë e inxeneratorëve të Erjon Veliaj dhe Edi Rama, pronari i inxeneratorëve, me avokatin e tij Erjon Veliaj, paratë tuaja i fusi në xhepin e tyre dhe ju ju nxjerrin të përballeni me familjarët tuaj. Ju sot më shumë se kur jeni ata që na jepni ne më shumë forcë për ta përballur këtë situatë më shumë se kur, sepse dhe ju vuani siç vuajnë atyre që ju prishin shtëpit në Unaz të Re, në Bathore, në Paskuqan, Lagja 5 Maji, në kombinat dhe kudo. Prandaj sot në këtë takim të jashtëzakonshëm, në këtë miting madhështor, ne sot më shumë se kur japim mesazhin e fortë që i vetmi flamur partije është flamuri ynë shqiptar. Ky flamur i bukur që në fushën e ti ka gjakun e mira shqiptarve, të cilët dhan jetën për Shqipërinë, ka gjakun e mira shqiptarve që u betuan për Shqipëri. E pra ky flamur sot është motivi ynë më i madh për Shqipërinë tonë europiane, për Shqipërinë e rilindasve, për Shqipërinë e luftëtarve që luftuan për Shqipërinë e vërtet dhe të lirë. E pra ky flamur sot më shumë se kur ka rëndësinë më të madhe, sepse këtë flamur Edi Rama me Open Balkan, me tjetërsimin e Shqipërisë, kërkon që ta çnderoj. Dhe misioni ynë më i madh është të valvisin fort flamurin ton, duke kthyer djemt dhe vajzat e shqiptarëve në Shqipëri, duke kthyer trurin që ka ikur, duke larguar Edi Rama nga Shqipëria. Miq, sot më shumë se kur ky bulevard është mbushur. Miq, sot më shumë se kur ky bulevard po jep dhe një herë shpresën Shqipërisë dhe shqiptarve. Sot më shumë se kur detyra e opozitës është që të mos zhgënjej shqiptarët si që zhgënjujem një vit më parë. Sot më shumë se kur opozita dhe gjithë shoqëri civile, me parti, pa parti, socialist, kudo që janë, të mblidhen të tërë për të shpëtuar Shqipërinë. Shqipëria është në rrezik. Shqipëria është në rrezik më shumë se kur. Jo sepse Edi Rama është kryeministër, por sepse Edi Rama është një vegël qore e grupeve antishqiptare, sepse Edi Rama si të shiti Kosovën, ashtu po shet edhe sot Shqipërinë tonë, Shqipërinë e trive dhe trejave, Shqipërinë e atyre studentve excelent që po hikin nga Shqipëria. Shqipëria është e shqiptarve, Shqipëria nuk është e politikanëve, Shqipëria nuk është e politikës, por Shqipëria dhe shqiptarët do të kërkojnë që të qeverisen nga politikanë, të mirë do të kërkojnë që të qeverisen nga djemët dhe vajzat e saj. Zonja dhe zotrinë, Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti e bekoft shqiptarët, kudo që janë, Zoti i dhën forcë dhe Zoti e nderoft Shqipërinë dhe shqiptarët, kudo që janë. Faleminderit.